E dini përse Dubai është vendi i duhur për të investuar? Vini për rendin tuaj dhe merrni rezidencë për ju dhe familjen tuaj. Kemi investime të 7-10% në vit. Ka infrastrukturë moderne. Pagesa me keste me 0% interes. Një ndër vendet më të sigurta në botë, edhe qyteti 5 më i vizituar nga turistët. Blini shtëpinë e ëndrave para se të jetë shumë vonë.